Dy mandate radhazi Enver Hamiti udhëhoi që Fakultetin e Inxhinierisë Elektrike dhe Kompjuterike në Universitetin e Prishtinës. Njështu bërë edhe Bujar Dugolli me Fakultetin Filozofik. Këta të dy, si pas statutit të UPS, më nuk kanë të drejtë të kandidojnë për këtë post në zgjedhjet për dekan që pritet të mbahen më 9 korrik. Por Hamiti e Dugolli thonë se ashtu kështu, më nuk do të kërkojnë timonin e këtyre njësive akademike. Edhe nga aspekti vëllimor, po edhe nga aspekti cilësor, veprimtarie shkencore dhe akademike, ulëmtuese, stafit akademik të fakultetit tonë, kogja mirë, kështu që unë besoj që kjo ka qenë një prej rezultateve. Se është një kohë gjatë që jam në kryt fakultetit, do të thënë nga viti 2012, dhe mendoj që kam arritur mjaftueshëm dhe ta përfaqësoj këtë njësi akademike dhe ta udhëhesh në kompetencat që i kemi pasur. Dugolli thotë se sfide madhe gjatë kësaj kohe ishte mungesa e kompetencave, derisa ka një kërkesë për drejtuesit e qeverisë. Duhet këtë vullnet politik të qeveria dhe të parlamenti që u kënë të lënë me një autonomi edhe qeverisë edhe financiare që të këtë mundësi me zhvillu dhe me bëmë më shumë për shëshrinë. Edhe Fakulteti i Shkencave Matematiko-Natyrore po e përfundon një etapë qeverisjeje 8-vjeçare nga dekani Tahir Arbneshi. Ky i fundit nëpërmjet telefonit tha se dy mandate është përpjekur të gjejë zgjidhje për ndërtimin e një objekti të ri të FSHM-s, por që nuk ja ka arritur. Megjithatë, ai numëroi suksese tjera, një prej të cilave sipas tij janë reformat në administratë dhe harmonizimin e programeve studimore me kërkesat e tregut të punës. Përveç këtyre, edhe dekani Etem Çeku ka përmbushur dy mandate të qeverisjes me Fakultetin e Edukimit.